Në fillim të muajt gusht, kryetarja bashkisë Durrës, Valbona Sako, nisi të ushtronte mandatin e marrë nga zgjedhjet administrative të 30 qershorit. Që në ditët e para në këtë detyrë, në një intervistë për Adrianet, ajo paralajmëroi ndryshimin në administratën e institucionit të qeverisjes vendore. Sigurisht lëvizje do ketë, do jenë lëvizje për mirë, lëvizje të cilat kanë ardhur dhe si një nevojë, si një kërkesë e qytetarëve. Fakti që ka gjëra për të përmirësuar, do të thotë që edhe lëvizjet do të jenë me këtë qëllim për të përmirësuar shërbimin e qytetarëve. Rreth një muaj më vonë, në datën 2 shtator, Drita Zeneli, drejtuesja e burimeve njerëzore në bashki, dha dorëheqjen, duke shënuar largimin e parë nga ky institucion të kryesuar nga Zonja Sako. Edhe adhurim që ajaj, drejtori planifikimit, kontrollit dhe zhvillimit të territorit, ose siç njihet urbanistika, ka paraqitur dorëheqjen gjatë këtij muaji. Që nga prilli vitit 2009, arkitekti mbante këtë post. Kryetaria e bashkisë Valbona Sako ka kërkuar nga të gjithë drejtuesit dhe titullarët që në fillim të ushtrimit të mandatit të saj që të largohen, por jo të gjithë kanë pranuar të japin dorëheqjen, duke krijuar krisje të para midis administratës të ngritur nga ish-kryetari Van Gjushdako dhe kryebashkiakes aktuale. Vetë punonjësit jashtë mikrofonit tregojnë se po punojnë nën presion. Më herët, në kryetari Sami Gjergji, i pasuar nga drejtori i kabinetit Labdosh Beqiraj, kanë lënë detyrat që ushtronin duke u larguar përfundimisht nga institucioni i qeverisjes vendore. Ndërsa duket se në këtë institucion kanë nisur emërimet nga Tirana. Etleva Kontit i është besuar detyra e nën kryetares duke zëvendësuar Sami Gjergjin. Ndërkohë, sipas punonjësve të administratës, stina e dorëheqjeve në bashkinë Durrës do të vazhdojë.